Qoftë lëvduar Jezu Krishti. Mirëmëngjesi të dashur dëgjues të Radio Marisë së Kosovës, kudo që jeni dhe që në këto momente po shoqëroheni me valët e Radio Marisë, një zëj krishter në shtëpinë tënde. Ju ftojmë në këtë çaste që të lutim së bashku lutjen zyrtare të kishës liturgjinë e orëve, gjithsesi po lutim lavdet e mëngjesit. Sot është e diel dhe është e kremta e Trinisë së Shenjtë. O hymë e janë ndim, O Zot, shpejto të më ndihmosh. lavdiatit e birit e shpirtit shenjtë, Si ka qenë në fillim, ashtu të është për gjithmonë e jetës. Amen. Aleluja. Himni. Trini e shenjtë që shkëlqen në front tepër, kënga e lavdis për ty qofte përjetshme, që me dashuri të zjarrt mban thellësitë e zemrës sonë. Fuqie dhënëse, o atë krijuesi i sendeve, ata që i bën pjesëtar të jetës tënde, jepi dhe pamjes vazhdimisht të fitojnë dhuntitë e fesë. Bardhësi e pasqyrë e dritës së amshuar, o birë, ata që i quan e i bashkon vëllezër, na bëj të qëndrojmë shërmen të gjelbra të hardhisë tënde. Dashuri, zjarr, mëshirë me dritë të fuqishme, e përkthelse që drejton krijesat, o shpirti i shenjtë, mendjet për tri e ngrohi brendësitë e zemrës. Mikpritse e ëmbël, Trini pritse lutjesh, na lidh me dashurinë e zgjedhës tënde, vazhdimisht derisa të këndojmë himnet e të gëzojmë ty. Antifona e parë. Ty të qoftë nderi dhe pushteti, ty lavdia në shekuj o e shenjtja Trini. Psalmi 63, shpirti i jetshëm për hyen. O hyj im jeti, qysh në agim të kërkoj. Ka etje për ty shpirti im, ty të dëshiron mishi im, si toka e shkret e that e pa ujë. Kështu erdha në shenjtrorën tënde, për ta parë fuqinë tënde e lavdinë tënde, sepse më e mirë është dashuria jote se jeta. Buzët e mia do të lavdërojnë. Kështu do të bekoj në jetën time, e në emrin tënd do t'i lartësoj duart e mia. Do të ngihem si në gosti të shkëlqyeshme, me buzë të hareshme do të lavdëroj goja ime. Ty do të kujtoj edhe në shtratin tim, në përgjimnatën do të mendoj për ty, sepse ti e bën ndihma ime, prandaj do të prohoras nën hije në krahëve të tu. Shpirti im u mbështet në ty, e djathta jote më merr përdore. Lavdiatit e birit e shpirtit shenjtë, Si ka qenë në fillim, ashtu tash e për gjithmonë e jetës. Amen. Ty të qoftë nderi dhe pushteti, ty lavdia në shekuj, o e shenjtja Trini. Antifona e dytë. Të gjitha krijesat e tua të japin lavdi ty, o Trini e shenjtë. Kënga marrë nga libri i Danielit profet, kapitulli 3. Çdo krijesë le ta lavdëroj Zotin. Bekojeni të gjitha veprat e Zotin. lëvdojeni dhe madhërojeni në shekuj. Bekojeni engjëjt e Zotin. Bekojeni o qiej Zotin. Ujra që jeni përmbi qiell, bekojeni Zotin. Të gjitha ju o fuqi, bekojeni Zotin. Diell e hën, bekojeni Zotin. Yjet e qiellit, bekojeni Zotin. Të gjitha shirat e vesa, bekojeni Zotin. Të gjitha ju o erëra, bekojeni Zotin. Zjarr e nxehtësi, bekojeni Zotin. Açar e vap, bekojeni Zotin. Ves e brym, bekojeni Zotin. Akull e cegëm, bekojeni Zotin. Breshra e borëra, bekojeni Zotin. Net e dit, bekojeni Zotin. Dritë e errësirë, bekojeni Zotin. Vetëtima e re, bekojeni Zotin. Toka e bekovë Zotin. Lëvdojeni e madhërojeni në shekuj. Bekojeni o male e kodra Zotin. Bekojeni Zotin të gjitha bimësitë e tokës. Dete e lumenj, bekojeni Zotin. Bekojeni burime Zotin.
Përbindësh e gjithçka lëviz në ujëra, bekojeni Zotin. Të gjithë shpendët të qiellit, bekojeni Zotin. Kafshë të egra e shtëpiake, bekojeni Zotin. Bijtë e njeriut, bekojeni Zotin. Bekoje o Izrael Zotin. Lëvdojeni e madhërojeni në shekuj. Priftërinë të Zotit, bekojeni Zotin. Shërptorët e Zotit, bekojeni Zotin. Shpirtra e frymtë të drejtëve, bekojeni Zotin. Shenjtër e të përvujt në zemër, bekojeni Zotin. Anani, Azari, Misael, bekojeni Zotin. Lëvdojeni e madhërojeni në shekuj. Të bekojmë Atin e Birin e Shpirtin Shenjtë. Ta lëvdojmë e ta madhërojmë në shekuj. I bekuar jeti o Zot në kupën qiellore. I lavdishëm e i madhërueshëm në shekuj. Të gjitha krijesat e tua të japin lavdi ty, o Trinia e Shenjtë. Antifona e tretë. Gjithçka vjen prej teje, o hy, me anë të fjalës sate, gjithçka jeton në ty, lavdi ty në shekuj të shekujve. Psalmi 149, festa e miqve të Zotit. Këndoni Zotit një këngë të re, këndoni lavdi në mbledhjen e shenjtërve, le t'i gëzohet Izraeli krijuesit të vet, bijtë e Sionit t'i brohorasin mbretit të vet. Le ta lavdërojnë emrin e tij në valle, le t'i bien në nder të tij tupanit të citarës, sepse Zoti kënaqet në popullin e vet, të përvujtët i nderon me shëlbim. Le të galdojnë të drejtët në lumturi, le të brohorasin nga shtrojat e veta, e paqin lavdinë e Zotit në gojë, e shpatën dy tehshe në dorë. Për të marrë shpagim mbi pagan, për të dhënë popujve ndoshkim, për t'i lidhur mbretërit të tyre në pranga, princat e tyre në zinxhir të hekurt. Për ta zbatuar mbi ta dënimin ka herë të shkruar, ky është nder për të gjithë besnikët e tij. Lavdi Atit e Birit e Shpirtit Shenjtë. Si ka qenë në fillim, ashtu tash e për gjithmonë e jetës. Amen. Gjithçka vjen prej teje, o hy, me anë të fjalës sate, gjithçka jeton në ty, lavdi ty në shekuj të shekujve. Leximi i shkurtër nga letra e parë drejtuar Korintianëve, kapitulli 12, rreshtat 4 deri në 6. Dhuratat janë të ndryshme, por Shpirti i Shenjtë është i njëjtë. Edhe shërbesat në përhapje të Ungjillit janë të ndryshme, por Zoti është i njëjtë. Po edhe mënyrat e veprimit janë të ndryshme, por Hyji është i njëjtë. Ai bën gjithçka në të gjithë. Përgjigje e shkurtër. Ty të qoft lavdia, o e shenjtrueshmja Trini. Ty të qoft lavdia, o e shenjtrueshmja Trini. Ty falenderimi në shekuj. O e shenjtrueshmja Trini. Lavdia Atit e Birit e Shpirtit Shenjtë. Ty të qoft lavdia, o e shenjtrueshmja Trini. Kënga ungjillore Benediktus. Antifona. Qoftë bekuar Trinia e Shenjtë, që e krijon dhe e sundon gjithësinë, qoftë bekuar tash e përgjithmonë. Kënga Zakaris sipas Lukës Ungjilltar, kapitulli parë, Mesia dhe paralajmëruesi i tij. Qoftë bekuar Zoti, Hyji i Izraelit, që e pa dhe e shpërbleu popullin e vet. Ai e ngriti shpëtimtarin ton në shtëpinë e Davidit, shërptorit të vet, sikurse premtoi ka herë me gojë të profetëve të tij të shenjtë, se do të na shpëtoj prej armiqve tanë dhe prej dorës së të gjithë atyre që na urrejnë, se do të bëj mirësinë që ua premtoi etërve tanë, e do t'i bjerë në mend beslidhja e tij e shenjtë, e betimi që bëri në të mirën e Abrahamit, atit ton, se do të na e bëj të mundshme t'i shërbejmë pa frikë, të çliruar nga duart e armikut, në shenjtëri e drejtësi para tij për çdo ditë të jetës sonë. E ti, o djalosh, do të quhesh profet i të Tejet Lartit, sepse do të shkosh përpara Zotit për t'ia përgatitur udhët, për ta vënë në dijeni popullin e tij, se Hyi do ta shëlboj duke ja falur mëkatet e tija, në saje të zemrës së dashur të Hyjit ton, që do të na e dërgojë në pasi prej qiellit diellin,
për të shndritur ata që gjenden në errësirë dhe në hijen e vdekjes, për t'i drejtuar hapat tanë udhën e paqes. lavdiatit e Birit e Shpirtit Shenjtë, Si ka qenë në fillim ashtu tash për gjithmonë e jetës. Amen. qoftë bekuar Trinia e Shenjtë, që e krijon dhe e sundon gjithësinë, qoftë bekuar tash e për gjithmonë. Lutjet e besimtarve. Ta adhurojmë Atin e Birin dhe Shpirtin Shenjtë dhe në klithje falënderimit të themi: Lavdi Atit e Birit e Shpirtit Shenjtë. Ati Shenjtë, ne nuk dinim si të lutemi, e Ti na dërgove Shpirtin Shenjtë. Bëj që të na ndihmojë në likështit tona dhe të lutet për ne ashtu siç dëshiron Ti. Lavdi Atit e Birit e Shpirtit Shenjtë. Biri i hyjit, Ti e ke lutur Atin që kishte sate Ti dërgoj mbrojtësin. Bëj që të mbetet për gjithmonë me ne shpirti së vërtetës. Lavdi Atit e Birit e Shpirtit Shenjtë. Eja o Shpirt Shenjtë dhe na dhuro frytet e Tua. Dashurinë, gëzimin, paqen, duresën, mirësinë, zemërgjërsinë, butësinë, besnikrinë, përkormërinë dhe pastërtinë. Lavdi Atit e Birit e Shpirtit Shenjtë. Ati gjithpushtetsëm, në zemrat tona dërgove Shpirtin e Birit Tënd, i cili gërthet: Aba o Atë. Bëj të veprojmë në për atë shpirt dhe të bëhemi trashëgimtar të Tu dhe bashkë trashëgimtar të Krishtit. Lavdi Atit e Birit e Shpirtit Shenjtë. O Jezu Krisht, Ti e dërgove mbrojtësin që rrjedh prej Atit për të dëshmuar Ty. Bëj që edhe ne të dëshmojmë para njerëzve. Lavdi Atit e Birit e Shpirtit Shenjtë. Ati ynë që e në qiell, u shejtroft emri yt, ardh mbretëria jote, u bëvd vullnesa jote si në qiell ashtu në tokë. Bukën tonë të përditshme na i jep sot, na i fal fajet tona si i falim ne fajtorët tanë, e mos na lër të bijmë në tundim, por na liron nga i keqi. Amen. Të lutemi. O hyjat, Ti e ke dërguar në botë Birin Tënd, fjalën e së vërtetës dhe Shpirtin shejtrues për të zbuluar njerëzve misterin e jetës sate. Bëj që me dëshminë e besimit të vërtet ta njohim lavdin Tënde dhe ta adhurojmë një të vetmin hyj në tri veta, në për Zotin ton Jezu Krishtin, Birin Tënd, që me Ty jeton e mbretëron në bashkim me Shpirtin Shenjtë hyj për të gjithë shekujt e shekujve. Amen. Ta bekojmë Zotin. Falenderojmë hyjin.